Mirëmbrëma. Po takohemi sërish bashkë në debatin e analizës për zgjedhjet lokale të 17 tetorit. Do të flasim për Novobërdën, por paraprakisht do të flasim për zhvillimet politike të ndodhura sot. Me vendim të qeverisë, Kosova ka filluar zbatimin e reciprocitetit me Serbinë për targat e veturave. I menjëhershëm ka qenë reagimi serbëve lokal të veriut prej ku nisi zbatimi i marrëveshjes. Për situatën janë deklaruar edhe ambasada amerikane në Kosovë, Bashkimi Evropian, KFOR, të cilët kanë bërë thirrje për ulje tensionesh mes dy vendeve. Me mua në studio janë Arta Tahiri Beqa, Drajet Imeri, Artan Muaxhiri dhe Ardian Arifaj. Do të diskutojmë për këtë situatë, por fillimisht ndjekim deklarimin e kryeministrit Kurti dhe kthehemi në studio. Po janë tabelat tona që janë të përkohshme për ata të cilët vinë me tabela të tjera, ndërkaq ka 10 vjet që qytetarët tonë paguajnë për këto tabela që janë poshtë. Ne nuk i duam as këto as këto. Mirë po, derisa të ketë këso, do të ketë edhe këso. Si kryeministri të gjithë qytetarëve të Kosovës, ju siguroj se veprimet e ndërmarra sot nga organet kompetente për zbatimin e kësaj marrëveshje për lëvizjet lirë nuk janë drejtuara kundër qytetarëve zë. Ato në asnjë mënyrë nuk kanë për qëllim të cenojnë të drejtën e lëvizjes së lirë qytetarëve serb apo të provokojnë çfarë do destabilizim. Sikurse dje sot, por edhe nesër qytetarët serb do të lëvizin lirshëm, të sigurt dhe të mbrojtur nga ligji dhe kushtetuta e Republikës Kosovës dhe nga unë si kryeministër i saj. Pres nga gjithë qytetarët që ta kuptojnë drejt se sot nuk po ndodh asgjë e jashtëligjshme apo diskriminuese. Sot vetëm po fillon zbatimi i një marrëveshjeve për të cilën është pajtuar Serbia me ndihmën e Bashkimit Evropian. Ardian, a ka rrezik që një vendim i drejtë i pazbatuar tash sa vite të rris tensionet në veri, si e shihni vendimin e fundit qeverisë? Jo, në parim jo, dhe sa po marrë veshune, palit në faktit janë marrë veshet filloj zbatimi, jo me këtë datë, po të filloj prej tetorit, zbatimi i kësaj marrë veshje. Qeveria e Kosovës i ka njoftu edhe ndërkombëtarët, edhe në Bruxelles, edhe këtu kur kanë qenë, pra ka qenë diçka që është ditur. Ajo që ndoshta nuk është pritur, është që një marrë veshje për cilën pra palit janë marrë veshë, e dëgjum edhe, vëtet i lexova më herët, njëra prej agjensive ndërkombëtare, një qytetar serb në veri, që ta që nuk ka pas shef, po e din që duhet me u bo, pra sikur ka pas edhe të ta një kuptim që duhet të zbatojnë, të fillojnë të i marrin këto tabela. Pyetja është, a është dashur pa tjetër të shkohet me njësi speciale, nëse vetëm palit kanë qenë të dakorduara që të filloj zbatimi. Një detaj i rëndësishëm këtu është Vučići, sikur ta kishë pasë seriosisht, ta kishë pasë këta si situatë shumë dramatike, atë këshilin e sigurisë e kishë mbledhë sot, nuk e kishë lëmë për nesër, e ka shty për nesër, për Vučićin kjo është e mirë se ardhë, sepse në Bruxelles tash për sëri e fajnë Kosovës për një eskalim të tensioneve. Ndodhë mu në ditën kur Lajçaku është në Beograd, që vetë në pozit pak të vështirë tash edhe Lajçakun, edhe kërkom prej ti marë tash me fillu me ndërmjetësu, edhe ajo që është ndoshta edhe ma evidente, është se sot nuk pat më fushatë. Sot lajmë i ditës është se qëfar ka ndodhë, dërgimi i njësive speciale në veri, nuk pam që i ka ndërgu edhe në të dhe u i bardha, apo dikun. Atje kishte një mobilizim të serbëve lokal në fakt? Në veri po është reagim i spontan, po ata ka ko që nuk reagojnë shumë. Ta shtëshojmë sa vërtet dhe të ketë tensione, pa tensione nuk kalon kjo dhe pa ndërmjesim, ta shtë ndërkomtar nuk dhe të qetsot situata, por e vërtet është që ta shkjo e ka zhvendos debatin, vëmendjen për i gjdo teme tjetër në këtë temën se qëfar pëndodhë me tensionet në veri. Nuk përës që do të ketë eskalim të madhë, por do të amarë vëmendjen. Ta shumë, unë mundë vetëm me spekulu se cili ka qenë motivi e vërtet, por mundëmi me folë sakë se cila do t'jem pasojt. Pra, e tërë vëmendje ta shumë do të zhvendose të zhvillimet në veri, do të ketë tensionen në veri, do të ketë ndërmjetësim ndërkombëtar, deri sa të arrihet një
marveshjeri për me ullë tensionet, edhe mandej prej nëntorit vazhdojmë. Dhe artan pasojat për Kosovën të kësaj situate? Por nuk mendoj se do të ketë pasoja, sepse ky është një vendim i planifikuar në mënyrë milimetrike nga Kryeministri Kurti, pra nuk është ndonjë hap i madh, nuk është diçka e re, është një marrëveshje e cila është arritur në vitin 2016, pastaj është diskutuar edhe në vitet e ardhshme, pra nuk është jashtë binarëve të marrëveshjeve të Brukselit, nuk është diçka e jashtëzakonshme, nuk është sikur ajo taksa e famshme, pra është mirë po ka efekt. Zoti Kryeministri Kurti e ka bërë këtë për efekt politik. Kjo dihet sepse në fushat çdo gjë ka ndikim. Në fakt kishim edhe reagime të partive opozitore, të cilat thanë që e gjithë kjo është një show mediatik. Po, është një tentim për të përfituar politikisht në këtë periudhë, e cila është jashtëzakonisht e rëndësishme për zotin Kurti, edhe ai e din mirë që edhe këta poenët e nivelit qendror mund të përkthehen në vota në nivelin lokal, sepse ne gjithë e dim se gjithë edhe fushatave të vendosjes do të mbështetet mbi Kryeministrin Kurti, edhe pse është përzgjedhje lokale, por kjo që ka ndodhur sot është, po them, është një vendim i matur, i analizuar, prej cilit Kryeministri Kurti do të përfitoj. Por, nuk duhet të harrohet që tani Kryeministri Kurti nuk mund t'i realizoj vendimet e Brukselit në mënyrë selektive. Pra, vetëm ato që i pëlqejnë, ato t'i realizoj dhe këto që nuk i pëlqejnë të mos i realizoj. Unë pres një atak, një sulm mediatik të vuçiqit për realizimin e asociacionit me të komunave me shumicë serbe, sepse është një zotim që ka marrë që pala kosovare, është edhe, pra është një obligim, është një detyrim, edhe për cilën zoti Kurti do duhet të gjejë ndonjë zgjidhje kreative nëse do të ashtuje, sepse nuk besoj se ai do ta pranoj një gjë të tillë. Shumë vështirë, Kryeministri Kurti do të tentoj ta zhvendos në të ardhmen, pra ta largoj si tem, por nëse presionet bën shumë të mëdha, nuk besoj se do të mund ta bëjë një gjë të tillë pafundësisht. Pra ai do duhet të jap një zgjidhje. Presioni alat veton i Amerikës edhe i BE-s është që të realizohet ky asociacion me ato pa kompetenca ekzekutive, me përfshirje në ombrellën në institucionet e Kosovës. Pra, mirë po, zoti Kurti ka pas një kauz populiste luftimin e këti asociacioni dhe tani ai nuk besoj si do të ketë moral që ta prezentoj si diçka që nuk është e tillë edhe pa ndonjë ndikim të tillë. Pra, për Kryeministrin Kurti do të petë gjithmonë një tentim për bosnjëzimin e Kosovës dhe edhe pse unë nuk mendoj se është e tillë, mirë po aja ka prezentuar në atë mënyrë populiste dhe aja tani do duhet i qëndroj besnik ati verzioni jo realist cilin e ka prezentuar. Doret, me njerë pas vendimit të qeveris, presidenti Serb Vučić ka deklaruar se shpreson që nuk do t'jenë të detyruar të ndërmarin masa, si pas ti që nuk do t'ishin të mira, po ashtu kishte edhe reagime nga zyrtar tjerë, nga ministri Rakiçi, cili ka vlerësuar vendimin si një reakcion. Kishte edhe deklarime të zyrtarve tjerë. Se e po të gjithë këtë situatë? Ka disa gjërat e cilat ne duhet i kemi parasysh. E para, vlerësoj që ne për 4-5 net kemi thënë që qytetari ka filluar të vedisohet, të emancipohet. Pra qytetari besoj që mjaftushëm ka kredencialet të tila që të vlerësoj se qëfar është një veprim popullist dhe qëfar ju, edhe të zgjedhë kandidatin më të mirë politik. Nisën nga kjo, them se në politikë sigurisht e gjithë qka të ke fundit është edhe një loj, së ta themi pjari, pra gjithë veprim për të mirës e për të kesh ndikën të vëllniti votusit, pra në planin e ndikimi që mund të ketë në zgjedhje, sigurisht e do të ketë ndikim në zgjedhje. Por, orej që të mos dikoj të adha votus të cilet, ose të ata kandidatet cilet me gjas e meritojnë të jenë kandidatet që nuk i përkasi një subjekti politik në rasin ton të levizjes dhe vendosje.
por në aspektin në raportet me Serbinë, sigurisht se gjithçka që ndërlidhet me Veriun, me serbet lokal, me çdo veprim që merr Kosova, sigurisht se e alarmon Serbinë dhe jo pa shkas, për shkak se ata din shpeshherë që të luajnë rolin e viktimës, të cilën e kanë luajtur me vitet e tëra dhe të cilat pastaj edhe kanë ndikuar në forcimin e pozicionit politik të tyre, qoftë në negociata dhe qoftë edhe në nxjerrjen e një produkti përfundimtar më të mirë. Por, cila do të ishte tjetra në këtër mes, ose çka do duhet të bënte Kosova ndryshe, është që ndoshta shpeshherë për shkak të veprimeve ndoshta të godshme, ndoshta edhe siç e thanë edhe para folësit, më shumë të karakterit elektoral, mund të kenë edhe pasoja, si ta themi, jo shumë negative, por së paku do të na vendosni në një kryqëzim të bashkësisë ndërkombëtare. Në fund të fundit, Kosova çka duhet të mësoj përveç nga sjelljet e saj edhe nga e kaluara është që të din të sillet si shtet dhe që të përdor të gjitha potencialet që ka, edhe pse të vogla, që të forcon pozicionin negocues me Serbinë. Mendoj se si veprim do duhet të ruaj më vonë, nëse eventualisht Serbia do të mund të fillon të ta zëm një fushat ndaj Kosovës në kuptimin e shënjojeve, Kosova ta përgadit një ta themi një veprim me cilë do ta pamundsonte Serbinë që me gjithë potencialin e saj të drejtojë kundër Kosovës në procesin e kushtimit të shënjojeve, për shkak besoj se ajo shumë shpejt mund ta marrë një veprim të tillë, pra ti ruan disa elemente të cilat eventualisht i ka për t'u vënë në ballë Serbisë. Po ndoshta kjo më jap një shpresë në këtë far së ta themi, mos eventualisht mund të jetë si një farë paralajmërimi për çdo veprim eventual që Serbia mund të përdorë në të ardhmen afat shkurtër për ta goditur Kosovën në aspektin e shënjojeve dhe eventualisht të jetë si një farë paranteze për atë se çfarë pret Serbinë potencialisht nëse e dëmton Kosovën në arenën ndërkombëtare. Ka efekt elektorale si këto dhe se në vektimizimin e presidentit të Vučić në Serbi, ai thjesht shpejt do të jetë sjellë, do të përdorë tek si kauza nacionaliste të një pjesë e madhe votuesve që akoma vazhdojnë të besojnë për shkak të këtyre kauzave. Arta, a shihni veprimin e sot mbas edhe si një pozicionim të qeverisë së Kosovës në dialog me Serbinë? Këtu kanë parasysh edhe deklarimet e mëhershme të zotit Kurti se në dialog me Serbinë do të shkohet vetëm si dy shtete të barabarta dhe simbolika në fakt e targave, mbas edhe mund ta ketë këtë mesazh. Unë kisha dash këtë ngjarje të sotshme ta analizojmë dy aspekte. Në qoftë se shohim aspektin e respektimit institucional dhe të marrëveshjeve, sigurisht që është diçka që duhet vlerësuar edhe në reciprociteti, realisht mund të themi që ka filluar në fazën e zbatimit që nga targat. Në aspektin institucional dhe realisht një gjë e tillë ka ndodhur plus 10 vite kur komuniteti serb ka lëvizur domethënë me këto targa në Kosovë, kurse njëjta gjë nuk ka ndodhur me qytetarët e Kosovës kur kanë kalu kufirin andej, do më në pjesën tjetër. Për 10 vite, gjithë qytetar që ka provu njëherë të vetë, me sigurisht e është ndjenjë një loj diferencime ose një diskriminim negativ i shqiptarit Kosovës kur ka kalu kufirin dhe zhvëtartin drejtarkat, nërkohë njëtë a gjë nuk ka ndodhur, do thotë me qytetarët sërp kur ka nardhë në Kosovë. Pra ndaj këtë aspekt, vetëm këtë fazë, një analizë, do më thonë, aspektit respektimit institucioneve, zbatimit e ligjit, është për të vlerësuar. Por, ta shohim anën tjetër, a është dashur të bëhet kaq shumë e bujshme dhe të marrë kaq shumë vëmendje, unë këtu kam hezitimet e mia dhe realisht, po thuaj se 100% janë në të njëjtin mendim me gjithë kolegët e mi. Është kohë fushate, si që tha dhe ishë personi cili kishte qenë e negociata nga palët sërbe, tha se ka përfundua fati, do thotë kjo gjë kishte përndodhur dhe gjithë akterët të cilët kanë qenë pjesë e marrëveshjes e kanë ditë që kjo ka përndodhur dhe ka marrë kjo fazë reciprocitetit. Sigurisht ishte edhe Artani kur të mirë, zoti Kurti realisht ka bërë një hap që besoj që e ka menduar mirë tash do fillojnë në faza tjera të zbatimit të atyre marrëveshjeve pse bërin një respektim të marrëveshjes. A ndikon kjo në fushat? Po. Të gjithë neve që po i ndjekim mediat sociale, po e shohim se kjo ka dhënë një eufori. Është diçka, e kam thënë në ditën e parë, domethënë kur kemi bërë analizë, po e them tani, është pritë ndodhi diçka nga lëvizja vendose, domethënë që të bëj diçka të cilët realisht do i bëj elektoratin pak më emocional, që më të elektrizues edhe të ndryshoj realisht domethënë bindjet e sidomos elektoratit i cili filloi të ketë dyshimet për zbatimin e gjitha premtimeve të mundshme që kishin dhënë, do thotë kryeministri Kurti, sepse e dim që për 6-7 muaj pandemia e gjitha gjërat do më filluan të shipe me një qasje jo pozitive, do me dyshime, me kritika dhe kjo u bë një buje madhe dhe vazhdon të jetë, do thotë edhe besoj që do përdoret shumë mirë edhe për elektrizim të masës në fushat në zgjedhjet lokale.
Jam sigurisht e mendime Dorajetin ku thot urojt, mos ndikojt e kandidatët e mirë potencial të subjekteve tjera politike që mos ta kenë mundësin të përfatsohen në kuvendet komunale pikërisht sepse i përkasin një subjekti tjetër. Dhe nëse, Ardian, nëse e shojmë Doras nga fushatat, themi, këtë veprim të qeverisë sot, a mendoni se në të njëjtën logjik do të ketë veprime edhe për zbatimin e marrëveshjeve tjera, për shembull për dokumentet e udhëtimit? Sepse kishim marrëveshje edhe për ato. Po, pra, atëre, vazhdimisht qeveria ka folë për reciprocitet, edhe në fushat, edhe pas, ju kanë thënë edhe ndërkombëtarëve, pra, që do të fillojnë të zbatën reciprocitetin. Fundja, askush nuk e ka kontestuar të drejtën e Kosovës për reciprocitet, por ajo që është provuar të ikët, edhe këtë herë, Brukseli ka provuar, pra, që ta gjeni zile tjetër, jo ka shtë me një hershme, jo ka shtë shpejt, por si duket nuk ka mbrime i bindë palit për një miu tjetër të implementimit, e sigurisht që kjo të është e ta dhe ato një maheret, nën kupton që duhet të vazhdojt me implementimin të gjitha pikave tjera, jo vetëm në këtë pik të marveshës, po të gjitho marveshje e. Djeri sa përsëri, askusht nuk po e konteston të drejtën e Kosovës me kërku pra një zbatim të marveshjeve, është me rëndësi që Kosova ta bëj këtë në mënyrë që nuk e dëmton pozicionin e Kosovës në skenën ndërkombëtare. Dhe sa mund ta dëmtoj, në fakt? Po të shojmë, mështë paragjykojmë, tash, të shojmë se, si të thamë, Lajçaku është në Beograd, edhe sigurisht do të filloj të ndërmjetësuar. Edhe ashtu ka qenë duke ndërmjetësuar për këtë temë, duke provuar me gjithë një zgjidhje mes palëve, edhe sigurisht që do të vazhdoj kjo ndërmjetësim, po ajo që është me rëndësi është që Kosova mos të duket si palë jo konstruktive para ndërkombëtarëve, si palë që ju ikë premtimeve, zotimeve që i ka bërë para ndërkombëtarëve, edhe mos të duket palë e cila nuk është për dialog, nuk është për marrëveshje, nuk është për paqe, por është palë e cila po i ngrit tensionet, gjë që Beogradi sigurisht do të mundohet ta bëjë, pra ta paraqesë Kosovën si një palë jo konstruktive në bisedime, e kinë se Serbia është ajo palja konstruktive. Pra du t'ju i kemë këtëre grackave, që ka me najvu për para Beogradi, edhe që ta dëshmojmë pse jemi në kemi të drejtë në atë që po veprojmë, në atë që po bëjmë. Artan, a prisni që të reagohet njësoj edhe për marrëveshjet tjera? Tash, Kryeministri Kurti e ka jo vetëm kështu dëshirë, por edhe obligim që të punoj në realizimin e marrëveshjeve, sepse ne ka vite që ankohemi që nuk janë realizuar në realit, do të thotë në aspektin konkret, marrëveshjet e arritura në Bruxelles. Ka pas një lloj loje ku është shku në Bruxelles, jenë bë marrëveshjet, jenë dalë para medjave dhe pastaj nuk jenë realizuar, qytetarët kanë pas probleme. Njoja diplomave e tjere tjere, do të ka disa probleme që janë, që përsëriten në vazhdimësi edhe nuk është punu as prej Brukselit, sepse ne e dim që nuk mund të kërkojmë kështu përgjësi maksimale prej palve kosovare dhe serbe, por s'paku Brukseli nuk ka pa asnjë, nuk ka marë asnjë iniciativë, për kundra dhe shpesh ka qenë destruktiv, nëse ju kujtohet ajo çështja e trenit nacionalist, do të thotë ai tren u shpall sikur një fitore, kështu etno-nacionaliste me mite serbe, kështu me radhë kur erdhë, dhe në fund pra ishte një lloj kështu eksplozivi i cili po të hynte në Kosovë do të kishte për masa jashtëzakonisht negative dhe kush e di se çfarë do ndodhte. Në fund Vučići e ndali kinse momentin e fundit dhe BE-ja e lëvdoi Vučićin, tha u tregua bushteta sepse e ndali. Pra ai ishte një çësje jashtëzakonisht e anshme edhe pa kuptim edhe nga ana e Brukselit. Çështja e tilla ka pas në vazhdimsi dhe Kryeministri Kurti tani mund të bëj një hap për para, por gjithsesi nuk guxon të tregohet selektiv. Pra edhe Kryeministri Kurti duhet jetë shumë i kujdesshëm, të mos merë një loj i ryshi kështu
në realizimin, sepse pastaj do t'i vendosen e tavolin edhe marveshët cilat nuk janë të pranueshme prej ti. Nuk mund t'a bëj atë që po thot se do t'a bëj me marveshën e Washingtonit, sepse nuk mund t'a merë vetëm piken për ambasadën e Izraelit dhe pastaj këto pika tjera ti refuzoj, nuk funksionon ashtu as politika, as marrëdhënia ndërkombëtare, pra o merret marrëveshja si e plot, o refuzohet e tëra, sepse do të tregohet naiv në raport me alatet tonë edhe do të i krijoj një imazh negativ Kosovës, pra për këtë që ka bërë sot, nuk mendoj se do të ketë ndonjë reperkusion, ndonjë pasoj, sepse është pjesë e marrëveshjeve edhe Kjo është, besoj se kjo kështu do ndodhë. Por për të ardhme, nëse ka plan, tani t'i hyj gjitha të tyre marveshjeve dhe tjere, dhe t'a përshpejtoj realizimin e tyre, atër këtë duhet t'a bëjsh me shumë kujdes, sepse nuk do t'a lejojnë. As BE-ja edhe do të etiketohet, do të stigmatizohet si një person i cili nuk është konstruktiv dhe nuk është në fryme në gjitha saj në qka ka investuar Brukseli, por edhe Washingtoni. Doret, sërbët e Kosovës për veprime tila në të kaluarën kanë kërcnuar edhe me bojkot të zgjedhjeve. A mund ndodhë kjo tani, por kemi parasysh që kemi të bëjmë pra e tha me një marveshje që është arritur në Bruxelles? Unë du të andoj tash përgjitjen në dy pjesë dhe në sjata. Në qështja por është se drejta ndërkombëtare shumë mirë i sërëm këtë qështje. Pra në kadrë të parimeve fundamentale është parimi suverenitetit, pra parimi barazis. Dhe qëtëtore të zakonshëm të i veni që kërkojnë që Republika atyne të ndërohet, të qmohet, të respektohet edhe nga kundështore të saj, sigurisht e shojme entuziazm këta. Por duhet i bëjmë të qartë njerëzve, që sigurisht e ta kanë të drejt e shojme entuziazm, kanë ndjenë, dashurinë dhe, por nuk duhet të, së da themi, të ngutën mas balonave, në kuptimin e asaj që ka në fakt prodhën si efekt. Pra mund të prodhën e entuziazm të njerëzit, kënë nuk ka diskutim, por duhet ta kemi edhe pjesën tjetër të asaj që përmendit drejtës ndërkombëtare, pra drejta kontraktuale. Në momenti kur ti si palë ke marë pjesë në bisedime, në nga tu ke dalë me marveshje, ato duhet të respektohen. Pra, ne mund të ivanojmë, mund të përdorim mandate, mund të qeverive, mund të rëzohen qeverit si që janë rëzuar, edhe mund të vinë edhe tjera në vend të kurtit, por Kosova do t'i kryu obligimet e sajnë ndërkombëtare. Qëfar duhet të mektar se Kosova do t'ja përgjigje statutit të asociacionit të komunave serbe, edhe që është nështa pika ma e ndjeshme e gjithë këti të regimit të cilin për e përdorim. Është e qartë se në Balkan, elitat politike i përdorin këto elemente. Shikoni në Bosnje, pra nacionalistët bëshnjak, gjithë rëfinë në tyne e përdorin patajen që 30 vjetë në pështet. Ashtë do kënë pas edhe na një elitë politike që kanë përdor në gjarën që kanë dohë në Kosovë, po përqëndruar në pështet. E nuk duhet besoj që duhet përdorin përsëri këto elemente për të ndërtuar narrativën e shpëtimtarit të Republikës për elemente pozitive të karierës politike të dikujt. Në fundin e ditës, sukseset dhe dështimet e elitet politike varet nga ecja e Republikës si tërsi, apo jo, edhe ruajtja e saj, për nuk e di sa jemi të sinqert në këto objektiva për të arritur. Edhe serbet e Kosovës, si kunder edhe shqiptarët, ndështa në Prishtev, Medvegjen e Bujanovs, din shpesht të përdorën për kauza politike. Fatkesisht, ne diskutuam edhe para fillimit e emisionit, serbet e Kosovës ka 20 vite që janë peng të aparaturës serbe. Ata përmes dy mekanizmave, përmes kërcenimit, shantajit, përshkak se një pjesë e madhe e tyne kanë familjarët në Serbi, dhe të rohen që të veprojnë konform interesave serbe. Ata kanë qenë para 2004-tës, se ta themi të në procesin e identifikimit, strukturimit të tyre, pastaj në 2004-tën është tregu se çfarë i gjenë serbet e Kosovës nëse ata nuk i binden autoriteteve serbe, dhe kinë se Serbia është shpëtimtari i tyre i vërtet. Dhe pavarësisht gjithasaj çfarë është bërë investimet, qoftë decentralizimin e baza etnike, qoftë gjitha jo që kanë ndodhur për kaq vite, serbët kanë vazhduar të jenë vetë mekanizmi i kryerjes së lojës në teren. Pra, ata janë të rëbruar në Kosovë fatkesisht. Dhe prandaj, për te kauzave politike që lideret politike mund t'i kenë, një debat dhe i mirëfilt dhe një mbrojtje sinqert ndaj tyre përmes mekanizmave institucionale dhe shtetëror, do t'jeshte detyra fundamentale Republikës për të ardhmen e saj.
Serbët e Kosovës janë të instrumentalizuar nga lista serbe dhe direkt nga aparatura e tanishme e pushtetit serb. Pra, fatkesia është kjo, ata do të vazhdojnë të jenë kështu edhe për një kohë të parashikueshme, për aq kohë sa na si dy vende nuk mund të japim përgjigje përfundimtare problemeve që kemi të hapura. Shpresa për ta bërë këtë me këtë elita politike që kemi natash, edhe pa një trysni të sinqertë dhe të strukturuar nga bashkësia ndërkombëtare dhe në veçanti të shteteve të bashkuara, konsideroj se kjo do të jetë një rreth vicios me spektakle të vazhdueshme në për cikle zgjedhore, por që nuk prodhojnë një të ardhmë të qëndrueshme për vendet tonë. Sigurisht është një temë e gjerë që mund të diskutohet, por tani do të doja t'i kthehesha diskutimit për Novobërdën dhe rikujtoj se në garë për kryetar janë Abdyl Gashi nga Vetëvendosje, Selahattin Nuhiu nga PDK, Bajrush Ymeri nga LDK dhe nga lista serbe Saša Milošević. Përballja mes kandidatëve ka përfunduar më herët në debatin zgjedhor në RTK, por aty ka munguar kandidati i listës serbe dhe ai i PDK-s. Pra, duke qenë një komunë me popullat të përzier, do të doja që ta analizonim pak situatën këtu për zgjedhjet lokale duke u bazuar edhe në rezultatet e zgjedhjeve të mëhershme dhe do të kthehemi pas do të kthej pas në vitin 2007 ku në zgjedhjet lokale Bajrush Ymeri nga LDK doli i pari duke fituar 61.47% të votave për të pasuar më pas me kandidatë të tjerë, ndërkaq që në vitin 2009 në zgjedhjet lokale ku në garë ishin 5 kandidatë shqiptar dhe 3 serb, rezultatet ishin, pra Bajrush Ymeri nga LDK ishte 23.7% dhe Radovan Deniç nga SNDS 11.5%. Pra komuna shkoi në balotaj dhe rezultati i raundit të dytë të zgjedhjeve e nxori fitues kandidatin e LDK-s Bajrush Ymeri me 80% të votave. Ndërkaq në vitin 2013 kishim më shumë kandidat në garë për të parin e komunës, ishin gjithsej 10 kandidat, 6 nga komuniteti serb dhe 4 nga subjektet politike shqiptare. Rezultatet ishin të tila, LDK kishte 31.27% dhe Svetislav Ivanović nga lista serbe 26.58%. Pra, sërish kishim në një balotaj dhe në balotaj në raundin e dytë në zgjedhjet e 2013-s fitues ishte Svetislav Ivanović me gjithsej 57.0% të votave. Në vitin 2017, ndërkaq në zgjedhjet lokale nuk kishim balotaj, fitues ishte kandidati i listës serbe me 59.4% të votave. Pra, Artan, si që pom në grafikat e katër parë zgjedhjeve të mëhershme, pra dyherë kishim në qeverisje të Novobërdës kandidat nga subjektet shqiptare dhe dyherë nga partitë serbe. A ka ndonjë shans që në këto zgjedhje të ketë prapë përmbysje? Po, këto grafikon e këto përqindje që i paracitet juve të regojnë se sa letë lëviz, pra tendenca kur ka një mobilizim apo edhe kundër, kur nuk ka një mobilizim rezultatet janë krejt tjera, mirë po kur ka një mobilizim posaçërisht nga lista serbe dhe atëherë ndryshon komplet. Kjo ndodh për shumë arsye kryesore është çështja e listave të papastruara, çështja e mundësimit të votimit të serbëve që janë të zhvendosur në Serbi dhe ajo e dim si bëhet me thas, do të pas një kontrol me vota kolektive e kështu me radhë, vjen ai kamioni famshëm i SBS në veri dhe pastaj ndodh aty, ndodh ajo që ndodh, para syve gjithve, por çështja është se e pam edhe rastin kur kishte shumë parti shqiptare, pra kur vota shpërndahej edhe kësaj radhe unë nuk besoj e pam edhe nga debati se ishte edhe një lloj animoziteti edhe mes dy kandidatëve shqiptar, kjo natyrisht do ta përçaj edhe elektoratin, do ta shpërndaj dhe do ta distribuoj edhe votën shqiptare, por me këtë mobilizim të listës serbe edhe me këtë lehtësim që i bëhet edhe nga bashkia ndërkombëtare, për fat keq nuk shoh
ndonjë mundësi, shikoni 59%, sepse votat janë pothuajse identike, edhe ndodhë që një person hinbush lato listat, votat, flet votimet, diku në Serbi për gjithë, edhe ka pas raste kur edhe gabimi njëjtë është përsërit në votime, edhe janë pranu prap ato, por po them, këto komunat serbe në Kosovë janë shumë delikate, është një temë cilën Bashkësia Ndërkombëtare nuk dëshiron tanis, pra e kemi edhe, e kemi përfaqësimin evropian, e kemi ambasadën amerikane, por kur janë pyetje komunat me shumicë serbe, janë jashtëzakonisht protektiv mbrojtës, janë jashtëzakonisht kështu hezitues që të marrë një hapë, edhe ata din që kjo është gabim, është antidemokratike e kështu në ratë, por përshka këtë një balanci artificial cilin dëshirojnë të mbajnë, pra është situata është kështu. Unë nuk shonë ndonjë mundësi që ky rezultat të përmbyset dhe përfajotëm këtu, por edhe në komunat tjera. Pra unë mendoj që do të vazhdoj këtë trendi negativ. Me gjitha të dore, duke po rezultatin e zgjedhjeve para proke dhe kandidaturat tani, a mund temi se kandidatët shqiptarë po ja vështërsojnë vetës gjasat përfitore për balë një kandidatit vetëm të listës serbe, duke ditur po ashtu edhe rezultatin e zgjedhjeve nacionale të fundit për Novobërdën, nëse ka mundësi regjia të më ndihmaj me rezultatin e zgjedhjeve nacionale, grafikonin, pra në Novobërdë, si parti e parë në zgjedhjet nacionale, doli lista serbe. Me 51.3%. Matematikisht është vështirë e arritshme. Praktikisht duke njohë kulturën politike të kandidatëve, por jo të kandidatëve si individ, po të partive që garojnë, po edhe tonën në përgjithësi, duke njohë të atë që përmendje dhe Artani, qasën që kemi ndaj, së ta themi një farë interesi më madhorë së sa fitori një policidhje, mundësia për një ndryshim të rezultatet është minimal. Pse nuk ndodhë kjo? Sepse në listën e përgjithshme nuk kemi njerëz rezident, pra janë njerëz të cilët nuk votojnë këtu. Janë njerëz të cilët përshka të një të drejtë që është dhënë, ata votojnë nga një vend tjetër, e që përmendë qartë ata një se vota pasaj aty është, së ta themi, industriale, në kuptimin që personat e caktuar, ose, së ta themi, kujdestarët e veçantë, votojnë në emër të atyre të cilat janë e listë. Si mund të ndryshohet kjo? Ligjërisht nuk ka një mekanizëm tash për ta pamundësuar një veprim të tillë. Në emër të së drejtës për votë, pra pjesëmarrjes në votim si një drejtë fundamentale, ndodh një krim praktikisht fiktiv i një rezultati, është një përmbysje e demokracisë, por për te termave të cilat ne mund të provojmë të bëjmë interesantë temën, është se atje udhëhesh një pakicë, për më tepër udhëhesh një parti që është instrument. Dhe kjo më shumëti i dëmton të gjithë qytetarët, pa dallim, edhe serbët, edhe shqiptarët që janë atje. Në fundin e ditës, me që po flasim për zgjedhjet lokale, a mund të shohim se këta që do të jenë në zgjedhje, a mund të prodhojnë diçka për qytetarët vendas? Dhe a mund që ta të dalin nga tutela e strukturave më të mëdha politike, të cilat i përdorin ata për mekanizma për interesat e tyre më madhore. Sot i pom në debat, ajo që është e vreqme është ata me gjasë nuk ka mundësi të shurëm në një bashkërëndim asë në balotaj dhe se eventualisht ndodhë balotajji, ose se po ku pak shpresa ka për të ndodhë një gjithë tjilë, e nëse ndodhë nga këtu e shfridzojmë apsiren që tiftojmë ata për hirtë të qytetarëve të zakonëshëm dati vendi, ti kalojnë një notët personali dhe dalimit partijake për të ofruar një platformë të përbashkët eventualisht nëse shkojmë në balotaj. Tash për tash mundësit për të ndodhë një gjithë tjilë janë minimal. Arta, mundësin për balotaj në Novobërd? Unë kisha dash të me bë një analizë të drejtat e njeriut dhe drejtat e komunitetit jo shumis. Në Kosovë, që se rritëme me atë që ndodhë i sot, po kjo Novobërd apo rritët shumirë sepse pikërisht po botë pjesë për këtë komunitet i cilin për aqetë problem në Kosovë. Në drejtën e ndërkomtare, më besoni nuk besoj që me një vend tjetër egzistojnë ma shumë drejtë diskriminim pozitiv si që mund të ndodhë diskriminimi që ndodhë me komunitetin një shumitë sërbë këtu në Kosovë. Rasti konkret është edhe rasti në Novobërdës, pra ndaj desha të arrije dhe këtu. Sigurisht që fse shohmi atë grafike unë që ju e nëzorët,
kur kishte më shumë subjekte politike nga Komiteti i Shumit Sërbe, do thotë Komiteti Shqiptar, do më partit shqiptare kishin mundësinë ose shkuarjes në balotazh ose fitimit, dy mandate siç ishte edhe zotri Bajrushi Miri, dy herë kryetari i komunës së Novobardës. Në rastin konkret, tani kemi vetëm listën sërbe, e cila është në fakt këtu po shihet që është një mobilizim i palës sërbe për në rastin e komunës së Novobardës me një subjekt politik që po kandidojnë edhe a do të ishte e mirë që të mobilizoheshin edhe partitë shqiptare. Prandaj desha të them, këtë rast do ishte një vendim i jashtëzakonshëm edhe i nevojshëm, më shumë se jashtëzakonshëm, i nevojshëm se të bëhet një mobilizim. Kishte qenë një thirrje e mëhershme, do thotë nga palët, siç e tha edhe kandidati i Lëvizjeve Vendosje, që të nxjerrshin një kandidat të vetëm nga shoqëria civile ose një figurë e cila nuk i përkiste asnjë subjekti politik. Realisht këtë rast nuk kishte qenë ide e keqe, por që nga kundër kandidati i LDK-s u kundërshtua se asnjëherë nuk është emru emri i kandidatit potencial që mund të ishte. Në këtë rast, mundësit për dalë, do thotë, subjektet politike nga radhët e LDK-s ose vetëvendosur dy kandidatëve dhe ai PDK-s janë shumë të vogla, sigurisht. Edhe automatikisht për japim mundësin që listë sërbe të jetë fituse. Ardian, nëse shohim të dhënat nga Agjencioni i Statistikave të Kosovës për regjistrimin e popullsisë të vitit 2011, rezulton se Novobërda ka një popullsi të përzier dhe pothuajse të barabartë. Pra, kemi 3000 e kemi me statistikë regjia. Në fakt shqiptar diçka më shumë. Më shumë për pak. Kemi 3524 shqiptar. Po, po. 3122 serb, 66 rom dhe 14 të tjerë. Po. Po ashtu nga listat zgjedhore nga KQZ-ja me të drejtë vote kemi 3367 qytetarë me të drejtë vote, pra kjo është një problem i vazhdueshëm ku kemi më shumë votues se sa banorë. Në rezultate në dy parë zgjedhje, rezultati është përmbysur në përqindje. Çka do të thotë kjo? A lidhet kjo me mos pjesëmarrjen e komunitetit shqiptar në zgjedhje apo Rezofa, ta shohim pak më ta bëjmë një hap më mbrapa. Të shohim rastet si Artana, Novobërda, të regojnë një mangësi të madhe që ende po qalojmë në ndërtimin e një shëshrije qytetare që shikon përtej ndarjeve etnike. Vota, dhe me thonë, në Novobërd, në Artan, është krejt në baza etnike dhe lufta bëhet në baza etnike dhe debati këtu tash është apo bëhen bashkë shqiptarët, apo bëhen bashkë sërb, apo dalë ma shumë sërb, apo dalë ma shumë sërb me votu. Kjo është diçka që ne, si shëshri, si shtet, duhet të bëjmë përpjekje të atë i kalojmë, që mos të kemi, se kjo në fund fundit po ushqen urrejtjen, jo stabilitetin edhe stagnimin e Kosovës, shëshrisë dhe të shtetit të Kosovës. Edhe po, në përgjigje në pytin e ju, është po, krejt po mbaret se cili komunitet po mundet me mobilizu ma shumë pjestarët e ti që të votojnë, edhe sigurisht motivi kryesor nuk është asë tjetër përveç se inati, që e quen një në Balkan, edhe urejtja, që në fakt është edhimshme. Pra, kush po mundot për inat palisitër me mobilizu ma shumë? Kush? Edhe debat, po. Ja, po, për fatë keq edhe mes partive, mande, atas, ne pam në prej fillimit, kur filloj debati, që kishin ndështu me dalë me një kandidat konsensual, këto partit shqiptare, po përsëri, vota pra është në baza etnike, nuk është e shëndetshme për Kosovën në një afat të gjatë, edhe e tëra për reduktohet në atë se kush po mundet me mobilizu ma shumë komunitetin e vetë, jo votuesit, komunitetin e vetë që të dalë edhe të votoj. Prandaj po ki një numër tjetër në ditën e parë, në randin e parë, po ki një numër tjetër në randin e dytë, pa hy në këtë punën e listave të votuesve, më shumë kemi votues se sa banor, që të banor, se votojnë edhe ata që janë, nuk po volin diçka kundër diasporës, po tash po e shohim rastin e Artanës në Vëbërdës, kur e dim që shumica e votave pra vjen edhe nga
qytetarët e Artanës të cilët nuk jetojnë në Artanë, po jetojnë diku në Serbi, po të cilët kanë drejt të votojnë, e shfrytëzojnë këtë drejt, nuk po hiune me komentu se si bota ajo, se nuk e di, nuk e kom pa, por ajo që i dim është se si reflekton ajo në rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. Dhe nëse i kthemi për mbajtjes së debatit të sotëm, do të doja që të diskutonim pak për premtimet e dhëna. Po, si po atë sajnë të realizushme? Po nuk ishtë, ne bisedumë dhe gjatë kohës sepse shikuam debatin bashkë, ishin kështu mënyra se si u paraqiten premtimet ishte shumë e lehtë, kështu dhe më thonë, zhvillim ekonomik, hapje vendeve të punës, investime shabllon në arsim, në shëndetësi, përmirësime kështu me radhë, por 80% e kohës kaloi në akuzat, do thotë në atë qartësimin pse nuk ishte, pse vetëvendose nuk e pranoi zotin Bajrush Ymeri për kandidat konsensual të përbashkët, pra për të gjithë palën shqiptare, për gjithë qytetarët shqiptarë, në mënyrë që të balafaqoj dhe pastaj a i kishte kunder akuzat, sepse a i tha që jo vetëvendosja ka dashtë e në unë asë kom njoftë këtë kandidat në kështu më radhë, ishte një debat një komunet vogël, pra u pa që ndoshta nuk kanë asë qëfar të premtojnë shumë, sepse është një komunet cila përvecë që është e vogël, ka dhe shumë probleme edhe këtë ndasin e madhe etnike cilën e përmendi edhe Ardiani, pra është një ndaj, edhe është ky animoziteti edhe një loj kështu mlefi që lista Sjebre fiton me këto vota, pra nuk është se është një përfaqësim realist i qytetarëve që banojnë, por tani aty pakica përshka të këti, përkësa këti sistemi, pra edhe nuk ishte, ne e shikuam me vëmende sikur edhe gjitha debate tjera, por ishte një loj debati cili, po them, ndoshta edhe ata vetë kandidat kanë qenë të deprimuar përshka të kësaj gjendje, sepse e din që nuk kanë gjasa reale edhe për kunder vullnetit edhe për kunder motivit. Zoti Bajrush Ymeri tregoj që është që 30 vjetë në politike dhe për një person tili i cili ja ka dedikuar jetën politikës është deprimuese që të humbë ende pa filluar gara dhe për këtë arsye ndoshta edhe ata nuk kanë pas vullnet që të punojnë në programe konkrete sepse a priori e kanë ditur se kush do të fitojë. Dhe kur jemi te akuzat dhe kundër akuzat në këtë debat i risjellim për shikuesit dhe i diskutojmë sërish. Që është krejt ashtu të thuhet që i kemi zgjedhë gjitha problemet infrastrukturore, rrugore, ujësiesin, kanalizimin e këto, ku dihet që edhe pe 2009-ës e deri tash ka hala problemet shumë, ta ka fshatra të cilat janë me 3-4 km pa rrugë, ka ujësies të cilat kanë kushtu mbi 300 mera, nuk ka ujë të pishëm. Ligji për veçorisje lokale në kryetarët e komunave i ka pa asnjë kompetencë, themi. Në përshkrimin e vendeve të punës, apo në kompetencët e në kryetarit ku shkruan, thotë e zaventson kryetarin e komunës në mungesë të tij. Kaç ka? Në kryetari i komunës e di që ka kompetenca të vogla, po sa i përket është edhe një pjesë e përgjegjësisë tina që nuk e kanë ngritur kështesim asnjëherë në organet më të ulta që të kërkon përgjegjësi ndaj administratës, se ky është nën kryetari i komunitetit shqiptar që ja përcakton me ligj. Kto nuk e bën kërkush. Kryetari i komunës është marr me individ me zyrtar komunal, i ka kry punët e ti dhe neve një farforme nga ka anashkalu. Unë kam qenë pjesë e asamblejës komunale, mënyra që shkanë dërshë me i kalu e me bartjën e pronës, pe në pronës mbujësore në dërtimore, ka qenë një pako e komplet komunës, me një tekst dë reshta, bartja e prona komunale në pe një zonës, komplet pa e definu se kush pe kërkon atë zonë për në dërtim, qofë, privat, edhe shumë njerëz e di që jenë morë në qofë për shkak që i kanë futë në pako, se kanë desh me bo një farë mjegla atë që me i legalizu një farë mënyre, me i borë pronat, pa e ditë kush jënë pronaret, pa e ditë se kush kërkon leje. O është i vetë një drejtor inspekcionit, nuk o ashtë një inspektor i cili duhet me dojnë në teren me mbikëshyra të punë që po e thotë Zoti Gashi. Zoti Gashi, e ka një pyqë për ju? Po. Të regojë një punë që dhe në ka bojnë, që të di? Në kohën e pandemis, që një vite Po dhe unë edhe ti nga konë shtabin e mërgjës. Ti e konë njerë mujtë, sa kemi muajt takime, a ju konë për qdo ditë.
Arta i poam akuzat dhe kundër akuzat, çka po tentojnë të arrin kandidatët shqiptarë në Vëbërt? Si platforma, si akuzat, kundër akuzat nuk janë determinuese në fakt në rasin në Vëbërtës, çka nuk kupton. Akuzat ishin do thotë shumë sipërfaqësorë, nuk mundet kandidati i revizive vendosit të akuzojë zotri Bajrushi Mjerin se është e vërtetë se ligji nuk ka mundësinë si nën kryetari i komunës të ketë kompetenca të plota siç i ka kryetari. Është vetëm një zaventsues në rastin e kryetarit të komunës. Bires edhe kur i kërku nga gazetarit pse nuk kanë mundur të bëjnë një bashkërendim të ideve të nxjerrë një kandidat ose Bajrushi Mjeri me që kishte përvojë edhe në dy mandate si kryetar të komunës, kandidati nga vendendosja tha nuk mundem sepse un kam folur do thot shumë keq për këtë gjatë gjithë kohës se si mund ta mbështes. Tash, a kanë qenë ato akuzat të vërteta apo të pavërteta sigurisht që qytetari i Novobërtës duhet ta analizojë. Kundër akuzat ishin pothuajse të njëjta, sikur në çdo debat të mundshëm që është zhvilluar çdo natë kësaj, do thotë infrastruktura, arsimi, shëndetësia sigurt do mos në kohën e pandemisë. Në qoftë se isha disa komente gjatë kësaj kohë sa i pash, vërtet ka vërejtje për zhvillimin e ambulanca dhe spitalit të vogël që ekziston, do më thonë në Vëbërt, nga vetë qytetarët thonë se nuk i për shërbimet si duhet, dhe me që rarisht nuk qeverisën nga shqiptarët, shpesh për ka dhe ndasi në bazat komunitetit. I jemi pare në fund, për Ardian, tute me një komun me popullësi etnikisht përzirë dhe me kapacitetet që ka në Vëbërta për zhvillimin e turizmit. Apo humb në Vëbërta që tjetë një model i komunave i bashkëtesës që mund të përdoret edhe në si shembul për komunat tjera? Definitivisht, ajo vetë mund të marrë shembul prej Shtërpsës, prej Brezovicës, ku to dalimet etnike, mos e qenë dalimet etnike, po një komunë shumë etnike, nuk është penges për vizita, për turizm, prej Kosovës dhe prej Shqipërisë, mas shumë dhe i kam vizitore. Njajtë në mund të me bo dhe Artana në Vëbërda. Mos të ashtë me folë për atë mjerimin që është bërë me kalanë, dikush e merë me renovu, vjen tjetëri dhe joti nuk i drejt me renovu, është e drejt e jemja, edhe rezikojnë me damtu një pasuri të madhet në fakt të Kosovës. Nuk ka dyshim që ka shumë potencial për turizm. Unë e vetë shkoj shpesh me familje, është jashtë zakonisht bukur, është monument historik aty, ka shumë historik, ka shumë kultur, jo vetëm me 6 maj, po edhe ditëve tjera me shku është bukur, që me 6 maj mbledhen për shëngjerë aty shumë, është një përvojë jashtë zakonshme në fakt. Po, krejtë që ka është bërë me iniciativat privatet, banorve aty përret, ka pas edhe disa iniciativa të disa OJQ-ve ndërkombëtare me instalu do staza për me hez, për me shetit, po asgjë në jo në nivel të komunës edhe jo aqë sa ka potencial në Vëbërda që është që është në fakt një argument për atë që e tha ma heret. Ku po ka ndasi etnike, ku nuk po mbri me i te i kalu ato qytetarët po e pësojnë. Unë ju falenderoj për prezencën tuaj sonte dhe të nderuar shikues, këtu po e përfundojmë edhe këtë edicion të analizës zgjedhore. Takohemi nesër.